Realisht po pajtona me profën se dallimi ndoshta kryesor këtu është që Messin e kemi pa një lider të vërtet, që funksionon në grup, gëzohet kur bashkëlojtari i tij shënon, gëzohet për krejt grupin, a në fakt, mu më vjen shumë keq se unë edhe me Real Madridin kam qenë shumë simpatizuese atij ekipi, po realisht Ronaldo është ai që ndoshta është bo nervoz kur bashkëlojtari i tij ka shënu e nuk ka shënu ai vet. Ja. Po, mu më ka ndodhë me kemi po, e kemi Edhe na e kena po kur ja ka prek tupin Nani Ronaldo. E kena po, po, a e ke po kur ja prek tupin Nani Ronaldo se edhe në ti offside aktivizohet ja hup golin? Po. A den? Ajo ndodh në kampionat botnor. Po është e tmerrshme, do me thonë. Laftë, më me. Jo, po du me thonë, po Ronaldo se kanë hongër ymrin. Se portugezët janë vetjaka. Portugezët, Gjermania ja jep gjithë katër gola. Do me thonë, një skuadër e organizume, një Portugalin e shemb, sepse portugezët si kombëtare, mas pari, portugezët ka shumë trenerat mirë.